ai ka të shëndetshëm. Po po. Ai ka të shëndetshëm. Ai ka drejt për gjithçka baton. Jo, është e drejta. Prit, është e mira apo e keqe? Tani ndërsa po flasim, a është e mira apo e keqe është e ndërsa? Në fakt, legjitim është ai mësh. Jo, nuk është. Çfarë nuk kemi zgjuar? Shantazhi kryeminist është legjitim? Dhe votuesve? Këto fushave çfarë është legjitim? Votuesi duhet dënon pastaj. Legjitim ndaj. Nëse votuesi e dënon. Po ai votuesi atje e dënon nëse është kërcënuar. Nëse mos thënë ne. E dyta, me që kam Baton Haxhiun në studio, analist kosovar edhe shtetas shqiptar. Po pse? Dhe është, nuk është me dy, nuk është me dy standard, është me një standard. Ti një pasaportë me ka dy. Është me një standard. Kur kryetarët e komunave me shumicë serbe në veri u tërhoqën dhe dhanë ndërheqjen, i lanë bosh zyrat, Albin Kurti bëri zgjedhje dhe i zëvendësoi. Baton Haxhiu me të drejtë ose jo, deklaroi që kjo është shkelje e të drejtave të minoritarëve serb në Kosovë. Kur një kandidat për bashkinë e Himar zgjidhet me shumicë votash në Himar dhe arrestohet, për Batonin nuk është shkelje e drejtave të minoritarëve sepse ata po emshën Greqia. Nëse më lejo. Baton, a do rishte një standard në i herë më bukë? Ma e, si mund është me genu, për se unë e fjallin genjeshtër se përdori, balë për balë, e para ta shpjegoj që akum të thonë. E ke thana po se ke thanë, pas taj shpjegoj. Jo, jo, prit. E ke thana po se ke thanë, të më kuptoj që kushtë kushtë të një qasë. E ke thanë ti ta, se ke thanë, jo, jo, të Mitrovicë e Veriut, se ke thanë? Që akum thonë për Mitrovicë e Veriut? Çka kam thënë? Që në Mitrovicë e Veriut po shkelin drejtat e minoritarëve, nuk mund diçka tjetër. Po për këtë, nuk mund diçka tjetër. Nuk mund në komunën me shumicë serbe të ketë një kryetar komune shqiptar? Po, e kam thënë. Po këtë thash unë. Po jo. Mirë është. Po ti ku është gjeni? Po ti çaj lëmër sepse i marrë nuk është me shumicë, nuk është një komunë apo një bashki minoritare, nuk ka shumicë etnike greke. Krasimi që bën ti në skandë drejtë të zgjerit. Tani, për ta skandë drejtë, kanë drejtë, për të gjitha. Jo, jo, vetëm një fjali. Për të gjithave, meqense u përmend Lindi. Ka me Batorin, edhe me pasaportin indian, çe mendosh greqisht, pak të mos mendosh serbisht. Merë Batorin ta sa vetëm. Edhe me pasaportin indian, çek, slovak, çfarë do duash ti të ishte? Qytetari Bileri, mjafton të kishte pasaportë shqiptare, 6 muaj banim në Himar, sa kohë hyri në filtrin e votuesve, sa kohë e njohu KQZ-ja, kjo do të ishte një histori e mbyllur. Kaq është, kaq. Rregull, baton. Dhe di si duket e gjithë kjo histori e mu? Lere, sikur vraj i mujt në avan. Baton. E para punës, unë jam për një shtet civil, ku se cili grek, shqiptar, qardo, rom, e ka të drejten të zgjidhet edhe ka të drejtën për të zgjedhur edhe tjetë kryetari se cilës bashki në Shqipëri. Spaku, kultura ime, mënyra se si kam vujtur në ish Jugoslavi, me jap të drejtën gjithmonë që të luftoj për drejtat e njeri dhe drejtat civile. Edhe për Belerin, edhe për serbet të cilës kanë pas të drejtën, ose i është mohuar të drejta për me zgjedh kryetarin. Ku është mohuar serbë? Më janë ndërhequr, pata nuk janë arrestuar si në. Jo, është mohuar. Nuk është dakt. Ja tash ta tregoj. E para punës nuk u zan. Problemi mos më bë patriot pa lidhje. Po s'ka. Po mos më bë se e kam mërzime më bë patriot pa lidhje. Se po drejtohem si mushati. Tani më thuaj në veri. Në veri u ndërhoqën apo u arrestuan kryetarët e komunës? E para. Ka gjë më thua dot? U ndërhoqën apo u arrestuan? Raporto një herë fakti, pastaj bëj analizë se ke bërë këtë debat njërin të shtatë. Ma keq se, ma mirë ti ishin arrestu. Ma mirë do të ishte. Ma mirë do të ishte se sa mënyrën që ka trajtuar. Dakor. Me një si special. Nuk kam koment. Ma mirë është para syve se shiko ku e kemi krizën sot. Shiko ku kemi ardhur sot. E prodhojnë serbët, jo Albini. A, po, po. Po, se Serbia nuk do ta shohë Kosovën mirë, po do Albini, këto e prodhojnë greqët. Pastaj kem sanksionet për sa. Mando, mos hina ne se po jo, pra jo. E kemi njeriu më jam politikisht më problematik që ka pas Kosova ndonjëherë. Po, po dhe në Shqipëri kështu e kemi baton këtë baton, që kemi sot. Më problematikun që kemi pas të herë, po kjo s'do të thënë gjë. Po, edhe antishtetnor. Edhe ky. A ka më antishtetnor se Edi Rama? Vetëm se ke m'fal, do të jesh m'fal. Ka çu forcat speciale. FNSH-n. Që të qetësojmë forta speciale në veri. Po, po, po. Një marke bulevari. Gabim, gabim, qa do me të thoma shumë? Po në shkatër shtetin. Gabim, është politikanë mi ka përgjeshin që kemi pas histori. O, baton, baton. Po në është frydzon Greqia. Duhet kesh... Si shpo në është frydzon Serbia. Duhet kesh... Albini. Një guzim ose je shumë i këthjellë dhe në realisht një bulalej. Se dëstu është që në Kosovë, ku kryetarët e komunës serbe dërhiqen, shkaku i problemit
është Albania dhe Serbia. Ndërkohë që në Shqipëri, ku kryetari i komunës zgjedhur arrestohet në Rama, shkaku i problemit është Greqia dhe Shqipëria. Vetëm ti mund ta thuash, sepse po kush e tham ora po ti si guxon me interpretu kështu, shikoj vetëm se shikojnë shikust. Ore, a është duke thënë këtë gjë më shumë tha kështu, tha që Albini është politikani më i keq që kemi pasur. Shkaku i problemit në Kosovë tash Albini, jo Serbia. Ku e përmenda Greqinë në këtë moment? A nuk thënë pak më parë që Greqia është? Do më vonë te krijon mozaikun e ditë gjitha informacioneve që kanë ardhur vesh nga unë edhe pastaj ndërtohen në fitnë. Ne kemi shkuar shumë larg. Brenda një ore jemi, më brenda një ore jemi. Duhet të kthehemi. Jo, larg nga tema thotë, jo larg nga kohë. Vazhdoje më të ngjarë që për thënë. Po çfarë thamë ne zë? Çfarë thamë? Po më pak se sa kolegët. Ja, selam thotë Bushalli. Ore, a ka Greqia dy standarde? Po, pa tjetër më ka. Do me thëmë, kush është dy standarde i Greqis? Në Shqipëri, sa jemi katandis në 1.500.000 shqiptarë që banojnë të urezi, vidhemi gjithë. Greqia interesohet vetëm për pjesën e popullsisë minoritare që vive. Dhe ky është qëtësimi kryesor. Pse kanë, në qovë se e peti, rjetet, kanë e kam pa me qindra erë në qindra profile Facebooku atë të Olta Gjaxhkës, që thoshe, po unë duhet jemi investitor strategjik se vjen ai nga Mali dhe m'ngul çadrën te plazhi im. Po ai nga Mali, atje, mund t'jetë ky që interesohet Greqia, pra qytetar me komsi greke. Pra, po, Greqia mund t'jetë me dy standarde, mund t'jetë e anshme. Dhe nuk i takon Greqisë të angazhohet si përparohet demokracia dhe shteti ligjor në Shqipëri. Por, trysnia që po ushtron Greqia, ne na shërben si një pasqyr më shumë për të kuptuar këtë fabulën e Olta Gjaxhkës. Sepse ata atje, në mendimin tim, nuk viden si minoritar. Ata viden njësoj si gjithë ne, si shqiptar. Por atje projekti është për të vjedhur. Për të vjedhur me arkitekte Edi Ramës, me kompanite Edi Ramës, me tokat që shpëndan Edi Rama dhe me parate drogës që kontrolon Edi Rama. Ky është jugu sot dhe prandaj që ky projekt i Edi Ramës, me arkitekte Edi Ramës, me parate drogës të Edi Ramës, të shkonte deri në fund, duhej shkatruar SPAK-u, GKK-oja, duhej bërë procesi fars për Belerin. Pse? Sepse atje gjithçka duhet të ishte nën kontrollin e një njeriu të vetë. Greqia, dakord, e pa drejt, me dy standarde, shë vetëm interesin e qytetarëve të saj. Ka standarde fare, jo me dy. Me katër më. Pa standarde fare, shë interesin e... Nuk më intereson, pra puna është që këtu vidhet dhe greku dhe shqiptari. Ka disa njerëz që thonë që kjo vjedhje të përfundoj si që përfundoj në një rezolut parlamentit Europian, i bën mirë Shqipëris apo i bën keq Shqipëris? Ju, me sa kuptova, unë thonë, jo, kjo i bën na i lenjoll Shqipëris. Unë them, kjo i bën mirë Shqipëris. Pra, çdo zë që ngrihet, që këtu njerëzit burgosen kotë, që këtu pronat meret pa drejtë, që këtu vendos vetëm njeri i vetëm më keq se tek Ungaria Orbanit, kushdo që ta ngrej këtë, dhe këta të rrezikut, është shërbim për ne. Edhe këta të rrezikut rus dhe kinez, që janë rrezik shumë i madh në Shqipëri, se baton e ka me rak këtë, edhe këta sikur ta ngrejnë prap mirë bëj. Shitam. Pa dyshim. Që këtu shqiptarët. Kam të flasur këtu. Shqiptarët. Dallohemi seriozisht, domethënë. Po. Domethënë sot Izraelin e duan më shumë ata që thonë Netanyahu po e merë në qafë. Sot Shqipërinë duan më shumë ata që i thonë ky banditi që kanë krye po e merë në qafë.